themi drejt për së drejti të ndërruar shikues të radhë në rubrikën Opinion. Me në studio është Fatos Lubonja. Lubonja, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se erdhe. Do të nisja bisedën nga takimi i Komitetit Ndërparlamentar të Stabilizimit dhe Asociimit të Shqipëri BE që mbylli punimet sot dhe ne për herë të parë pam një dokument përbashkët me dakordsinë e të gjithëve pra të opozitës, mazhorancës dhe të eurodeputetëve. Më tej se kaq, janë disa zhvillime të kohëve të fundit, të cilat duket se hapin një pikë vështrim të ri për çështjen e integrimit të Shqipërisë po dhe vendeve të tjera të Ballkanit Perëndimor, një strategji e publikuar nga Komisioni Europian ku tregohet mjaft i hapur ndaj idesë zgjerimet në pak vitet e ardhshme. Nga ana tjetër kemi pothuajse të gjithë aktorët cilët kanë folur edhe për Shqipërinë, pra edhe zoti Kukan dhe të tjerët thanë që momenti për negociatat kanë mbritur, duhet folur me vendet e veçanta të Bashkimit Evropian. Kemi parë Edi Ramën, i cili ka qenë në Bruxelles me një kryetar president të Komisionit Evropian, i cili ishte shumë i bindur që Shqipëria po ecte në drejtimin e duhur. Gjitha këto gjëra, dhe nëse shkojmë drejt një finalizimit, pra çeljen e negociatave, do të ishte kjo një fitore e madhe politike për këtë qeveri? Tani, nuk e kuptoj pse e shtroni pyetjen fitore e madhe për këtë qeveri. Normalisht duhet bërë pyetja a do të ishte në një fitore e madhe për popullin shqiptar. Sepse qeveria dihet që sidomos kjo e jona propaganda i bën mirë, bën vetëm propagandë, bën, domethënë përgjithsisht nëse bëjnë një punë këta kjo është. Dhe pastaj ato punët e tyre private për të fituar këta qeveritarë tanë, ndonë propagandën. Kështu që në këtë kuptim është e qartë që do të ishte mirë për qeverinë, aq më tepër, po të kesh parasysh se gjithmonë dhe qeverit para arse, po kështu janë mburur, ne ju futëm në NATO, ne ju futëm këtej, apo andej, dhe qëfar është paradoksiale është se në momentin ku këta mburën që ne ju futëm në NATO, ata që janë opozitë dhe që pastaj bëhen mazhorancë, thonë që këtu nuk jetohet si njëri ndershëm. Apo jo, si shtoshtë Edi Rama. Tani ky do thot ne ju fusim negociata, po ata tjerë thonë që këtu droga, këtu sundojnë vetëm njerëzit e drogës. Apo ja, do të shohim çik nga gjitha aspektet, këto të ndajmë çik propagandën nga realiteti e para. E dyta mendoj që këtu nëse do t'i trajtojmë këto zhvillime në një kontekst më të gjerë, gjeopolitik, mendoj se shkaku kryesor që ka një lloj qose nuk po e quaj ngutje, mund ta quaj dëshirë të mirë për ta futur Ballkanin Perëndimor dhe Shqipërinë në këtë projekt sa më parë, domethënë. Mendoj se kjo lidhet edhe me problemet e mëdha që ka vetë projekti i Bashkimit Evropian, domethënë dështimet dhe rreziqet e para, dalja e Anglisë, domethënë gjithë partizanët e futjes edhe e ruajtjes projektit të Bashkimit Evropian, edhe në përmjet futjes së Ballkanit Perëndimor, si më thënë, duan t'i japin pak frym, pak zjarë, ndezë kësaj gjëje. Ashtu si kurse mendoj, se ndikojnë edhe disa politika edhe më të gjëra, që janë ato që lidhen edhe me një loj ekspansionit të Rusis, me Turqis, të më dhënë, kjo strategjia evropiane, si thushë, kërkon që për shembull një vend si Serbia ta fut sa më parë dhe të mos dalë në sfera tjera të influencës, flitet edhe për Greqinë që ka rritur marrëdhëniet me Rusinë. Gjitha këto bashk, ashtu sikurse edhe rezistenca pastaj brenda vendeve evropiane të rëndësishme e atyre që mund të quhen partitë ekstremit të djathtë që janë duke u rritur, sepse është rritur pak kënaqësia. Besoj se i japin frymë ose janë një tentativë për t'i dhënë frymë këtij projekti, por kjo absolutisht nuk ka të bëjë me atë që ne mund ta bëjmë propagandë këtu, pastaj të na thonë që shiko sa mirë ne ju futëm këtu, ju bëm atje. E para se këtu hapen negociata, e dyta se nuk e dim se ç'do ndodhi deri në 2025 me vetë projektin evropian, kështu si po shkojnë ngjarjet. E treta dhe ç'është kryesorja, sepse ne kemi ujkun për ditë përpara, vendin ku jetojmë. Domthon, nëse vendi ku jetojmë bëhet gjithnjë më i pajetueshëm, kjo është diçka që është, si më thënë, një lloj
horizonti që na shfaqet kështu si dikur komunizmi si një ardhmë gjithnjë e begat, por që ishte si një horizont që nuk arrijej kur, domethënë. Atëherë në këtë pikë ku jemi, sa afër Bashkimit Evropian ndodhet vendi ynë? Po varet pra pikërisht se çfarë nën kuptojmë me afërsinë, nëse me afërsinë nën kuptojmë futjen brenda kësaj bashkësie në kuptimin e mbas negociatave antarësimi, mund të thuash se ke bërë një hap përpara, po u hapën negociatat. Por mos harrojmë që për shembull le të marrim një vend që i ka hapur negociatat prej kushteve disa vjetësh pikërisht për arsye gjeopolitike, siç ishte Turqia, apo jo? Edhe Turqia është futur në këtë projekt pikërisht sepse kishte disa probleme gjeopolitike. Turqia si vend i kufitar me vendet arabe, dhe islamike, Turqia, futja e Turqisë në Europë ishte shumë e rëndësishme gjeopolitikisht, por ama kjo s'do thotë që zhvillimet brenda Turqisë kanë ardhur gjithnjë e përmirë, siç e dimë apo jo, sot kemi kërcënime. Ashtu sikurse mos harrojmë Greqinë, e cila është futur prej kaq kohësh dhe ajo për arsye gjeopolitike, kur është pranuar që psoi një krizë të jashtëzakonshme dhe sot është një nga vendet që doni edhe ta nxirrnin. Apo jo. Kështu që duhet të shikojmë në gjithë kontekstin këto dhe të jemi më pak, si thosh, të përqendruar tek kjo temë dhe më shumë përqendruar tek temat tona, mendoj unë, tek temat e problemeve që kemi ne se si ta bëjmë Shqipërinë Europianë, në atë kuptim sa afër jemi, domethënë sa afër standardeve shtetit ligjor. Për mendimin tim, jemi shumë larg, shumë larg edhe nuk di a jemi afruar apo larguar, ndoshta hiq ato periudhën e piramidave financiare që përfundoi në 97-ën, ku u larguam edhe pse thuaj që jemi afër në atë kohë, nëse mund t'ju kujtohet. Tani jemi larguar më shumë se sa në vitet 2000 për mendimin tim, sepse kjo që krimi ka kapur shtetin në mënyrë shumë galopante, ekonomia kriminale, është problem shumë shqetësues, sepse me një shtet të kapur nga krimi nuk mund të flasë për standarde europiane, as për demokraci, as për të ardhme. Publiku ka ndjekur me vëmendje, ose ka ardhur në vëmendjen e publikut, një debat që po zhvillohet pas hartimit të një përpjekje nga Ministria e Kulturës për të ndryshuar ligjin për institucionet e kulturës në vënd, dhe gjithashtu kjo pastaj është e përzierë me shqetësimin që kanë aktorët dhe regjizorët, artistët e teatrit kombëtar për zhvendosjen e tyre në pritje ose në përfolje të një projekti të ri për teatrin kombëtar që ende nuk dihet se çfarë projekti është. Ka pasur tone të larta nga aktorët, cilët natyrisht kanë pasur gjithmonë efektin mbi publikun. Ju si e keni parë këtë? Po, unë kam një histori të gjatë që e njoh këtë histori, këtë problem. Nuk po, është për herë të parë që flitet për herën e parë kur Rama ishte ministri i kulturës. Për prishjen e teatrit, apo jo, ka qenë një projekt i hershëm. Qysh kur ishte ministri i kulturës, Edi Rama një herë ka dashur ta luaj, atëherë u tha që kishte hall të bënte shërbim disave tek Torre Drini, që Torre Drinit kishte daljen nga mbrapa dhe ishin ca lobingje që kishin shkuar tek ai. Ne kemi qenë kundër atëherë, unë kam qenë dhe këshilltar në atë kohë. Pastaj ka pasur një projekt tjetër kur ishte kryetar bashkie, që përsëri donte të prishte teatrin, si që është një trashëgimi kulturore e Shqipërisë. Diskush thotë që është ndërtesë e dobët, është një ndërtesë me arkitekturën e vetë, me historinë e vetë, që edhe po u ristrukturuat duhet ruhet ashtu siç është, mendoj unë, nëse duhet në një është një hapësirë e mirë, simpatike aty që e ka ruajtur akoma Tirana. Është para rikuperueshme, thot kryeministri si ndërtesë. Tani kryeministri dhe atëherë thoshte është e para rikuperueshme sepse kryeministri sigurisht do beton dhe beton për të do të thot para, investime, ai prishë edhe stadiumin që Malstafën. Thoshte edhe s'është i bukur apo s'është është i para rikuperueshëm apo ku diun. Pra një shtet ruan rikuperon. Në Itali kur bien tërmetet, sigurisht ndërtesat nuk janë aq të mira, pra, atje ka një parull që përdorin gjithmonë. Come era, dove era. Që do thot, ashtu si qishte dhe ku ishte. Ky kryeministri nuk e njeh fare këtë. Ta shi dhe tani që u prish një ura, tje se po dalë në një tem tjetër,
Doli ai një ur osmane, uj karakteristike, yeah, fantastike, kupton ti? Shqipëria sikur që ndërton gjithë to pallate që ka kaq shumë beton, kaq shumë gur, nuk ka mundësi ta bëj ashtu atë. Po pse? Sepse ata duan ta bëjnë jo komera do vera, pa ta bëjnë një gjë të re që të fitojnë para, që ta shtojnë sa më shumë atë shifrën e tendrave me të cilat vjedhin, plus fut këtu dhe në delir të kryeministrit për kullat. Dhe të gjitha këto bashkë, domethënë kanë sjell këtë katraur që kemi neve sot. Domthonë edhe stadiumi. Kështu që unë mendoj se ky është qëllimi i fshehtë. Prishja atje për ndërtime dhe kjo është fasada sepse ky është stili i Edi Ramës që ka përdorur gjithmonë. Edhe kur prishi kinema Shtatbendorin, tha njëherë do ta e ka futur brenda i arkitekti dhe pastaj s'ka as kinema asgjë atje. Është një mashtrues i njohur, kombëtar dhe ndërkombëtar. Të ja kam thënë me kohë, edhe ati vetë, është fatkeqësia jonë, për ne i zgjedhim këta mashtrues, por siç kam shkruar në një shkrim së fundi, neve edhe ekonomistë, a njerëzit që morën dorë ekonominë, kemi mashtrues. Duke filluar që nga piramidat financiare, çfarë ishin? Ishin njerëz që mashtruan popullin i vollën lekët. Po këta lloj njerëzish janë përsëri raca e tyre, ka kapur ekonominë, ka kapur bizneset, ka kapur gjithçka. Dhe sigurisht ka kapur dhe qeverinë dhe kështu që këta kanë nevojë edhe për një mashtrues në krye që të punojë për mashtrimet e tyre, janë dy antës një medalje. Ky është thelbi i gjës. Ajo që më vjen keq që dua ta them këtu është se këta aktorë të njohur, figurat të njohura e bën një çik si thon ai që kur morën atë unë thash mua s'm ka kapur mua, kur morën atë thash nuk kanë morën priftin, kur morën se kanë me mua. Kur merdhen mua s'kishte njëri që të më mbronte. Kështu është problemi. Ata duhet ngrinin problemet e Tiranës, e gjithçka bën ky kryeministër dhe kjo ministre e kulturës prej kohësh. Mos harroni se janë mashtrues. Shkoni sot gjeni atë fasadën e stadiumit që Malstafa, që një herë thanë do ta ruajmë, pastaj thanë do ta vëmë prapë atje ku ishte, do të pastaj kjo ministria doli tha e krahasoi me një piramid në Egjipt, kuptoni kur ndërtuan kohën e viteve 60 një hidrocentral që e zhvendosim atje tempull, dhe tha që ja do ta zhvendosim, tha se ku do ta zhvendosi, diti në vend se ku do ta zhvendosi, ka një projekt. Këta janë njerëz mashtrues mortis zotri që thash kanë mbrapa tyre një batalion mashtruesish dhe kjo po na çon neve në këtë katraur ku që në fund fare na vjen krimi organizuar, na kap ekonominë të plot, kuptoti? Qa ka më mashtru se një hajdut, se një trafikant? Është kulmi i mashtrus, po dhe mashtrimi krim është. Edhe trafiku është krim. Ne jemi në këtë nivel që tani nga mashtrusit me palate, me ato, tashin a dalin këta mashtrusit që qarkullojnë drogën edhe këta krim, është një krim dhe. Kjo është historia jonë, mendoj unë, dhe unë këshu e kam komentin për teatrin. Po është një konflikt që zjat prej kohësh, sikurse e thatë edhe ju, që kur Rama ishte ministër, si do të përfundoj? Ky do përfundoj kështu. Në qoftë se bëhen njerëzit bashkë, rezistojnë dhe mësojnë të rezistojnë jo vetëm për vete, po edhe për tjerët, këto lloj qeverish do fillojnë të tërhiqen edhe do të ketë më shumë hapësirë lirie. Përndryshe do të fitoj arroganca, mua më vjen keq, e mashtruzve, më vjen keq, sepse po të shikosh atës, ne kemi bërë një debat shumë të gjatë, lidur me prishjen e teatrit, në vitet, nuk e mbajmë mend eksakt, e ka bërë të Icebergu Artur Çani, merë shikoni atë, aty kishte njerës arkitekt, kishte njerës, do mëndë po përmëndë emra si Max Velo, Artan Lame, Kudiun, Artan Shkreli e tjerë, ishin gjithë atë që umlodhën aty dhe protestuan dhe e bën që të ndaloja i projekt në atë kohë. Ka qenë dhe Edi Rama aty, ka qenë dhe Ministri Kulturës në atë kohë, se ishte i njëta. Pra, vetëm kjo është, në qofë se njerëzit bashkohen. Tani, këta njerëz, shumit se këtyre njerëzve i shofë që o heshtin, o kanë marrë në i punë aty, o kanë marrë në i gjë, kuptonti dhe nuk flasin më. Nuk flasin më, dhe shikoj që po paksohë një pjesë po ikin, dhe kështu që thashë, shteti ngelet në dorën e ignorantëve dhe mashtruesve, njerëzve të smur, kuptonë, edhe ka një sociopati kolektive që po çon drejt katraurës për mendimin tim, kështu që kjo është një nga ato aspektet. Këta aktorë, këta duhet kishin lëvizur me regjizorët, me gjithë, duhet kishin lëvizur për para, për gjithë teatrin e madhë, që është Tirana,
që po projektojnë tani kullat pa para, që unë nuk e di se pse duan ato kulla, përveç se për të pastruar parat e pistat të këtyre trafikantëve. Çfarë ka ndodhur sipas jush në këto 18-20 vjet kur ju thoni që ka pasur më shumë oponentë dhe ka ardhur gjatë gjithë kohës duke u tkurur derisa vim në këtë pikën tani që diskutojmë, a rrihet dot më të ketë një reagim në këtë vend apo jo, apo siç e tha bujara Siriu, ne nuk u bëjmë dot asgjë këtyre i paft zoti. Shikoj si ka thënë ai. E pra, tash ka një thënie që thotë kundrejt të marrëve edhe Zoti është i pafuqishëm. Tani, kur them për të marrë, s'kam parasysh vetëm Edi Ramën, se është njëri nga ata. Po të marrë janë edhe gjithë ata biznesmenët, ata trafikantë, ata njerëz të papërgjegjshëm që s'duan t'ia dinë fare për këtë qytet, po thonë sa fitoi unë këtu. Që po të shikosh familjet i kanë çuar o jashtë shtetit, janë ndërtues oligarkë nga këta, o kanë bërë vila andej jashtë Tiranës, e kupton ti me gjitha, dhe këtu e përdorin Shqipërinë dhe Tiranën në këtë rast si vend për të nxjerr para, si vend për të, domethënë sikur të ishte në minier që do me ditë fare, vetëm gërmo, prish, katron, nxjerri atë floririn çka ka, let ngelet pler pastaj çdo gjë. Domethënë kjo çka ka ndodhur. Ka ndodhur që njerëzit që duhet t'i rezistonin kësaj, duke përfshirë edhe atë që mund quhet opozitë e besueshme, ka ardhur duke u paksuar. Domethënë, një pjesë e opozitës, siç thash, dora dorës është korruptuar gjithmonë nga ky sistem, ha? Ju kujtohet si thoshte Edi Rama, është sistemi që korrupton, nuk është njeriu. Apo, ha? E pra, ai është i pari në krye të atyre njerëzve. Kuptoni? Të korruptuar. Dhe kështu që ky sistem korruptoi. Fuqia ekonomike, varfëria, mungesa e vizionet, mungesa e politikanëve ndershëm që t'i bëjnë rezistencë kësaj dhe të kryejnë vizione për të ardhmen, bëri ka çuar në këtë pikë që njerëzit pastaj e ndershëm që sjetojnë dot më këtu, ikin gjithnjë më shumë dhe kjo e pakson. Dhe në fund fare neve mbani mend se ju jeni më të ri se unë, po vazhdoi kjo histori kështu me këto kulla me këto kështu, Tirana do të jetë një gërmadh banesa është pabanuara mbas 20-30 vjetësh. Po s'ka rëndësi, këta e bën aventurën e tyre, qefin e tyre, këta aventurier, kupton ti? Ç'ka rëndësi ka, kupton ti? Ashtu sikur se në Veroza, çfarë bëri në Veroza? 50 vjet izoloi një popull. Mos se nuk është e hera parë kjo që ndodh. Kjo është një përsëritje nomenklaturës ka oligarkë këta që kemi ne. Ai izoloi një popull 50 vjet për të bërë qefin, po them thonjzat e vet, kupton ti? Tani këta po bëjnë qefin e tyre, kupton ti? Edhe një 30 vjet tjera, edhe sa do shkoj kjo histori kështu. Po që se populli nuk arrin të ndërgjegjësohet, edhe po ndërgjegjësimi nuk është i lehtë kur ka gjithë këto politika manipulimi, siç folët juve. Negociatat, hapen negociatat, po Evropa, po ndaj, po këtej, ndonë se është vetëm Shqipëria në që ka këto situata. Ka më keq akoma, ka njerëz që i kanë futur nëpër luftra, popujt e tyre i kanë batardisur, i kanë shikoni çan dov. Nëndi, kjo raca njerëzore është shumë e çuditshme, kupton, për vetë shkatrim, sidomos. Së di çfarë them tjetër. Po kjo është një gjë që e bën të pa jetushëm këtë vend. Pa shpresë. Dhe është e çuditshme se si kur të kenë një lloj sadizmi për të vrarë çdo gjë të bukur, për të vrarë çdo gjë që njerëzit i mban këtu. Ta njerës, kupton? Nuk e di. Të dërguar, një faleminderit që ishte. Faleminderit dhe ju. Faleminderit të dërguar. Faleminderit dhe ju të nderuar shikues që na ndoqët drejt për së drejti në rubrikën Opinion, shkëputemi këtu për një hapësirë publicitare. Vion Sport News me Ina Qirion, shikim të këndshëm.